إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونتوب إليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا حبيبه ورسوله صلى الله عليه وسلم. ولازم تندروم بسمتار شم تندروم دا تيت رسبكتوم تجثة فالندريم دا ترلفديت إتاكوين وتم الله تجثيس كريوست فرنزوست إفتم الزت نقاط يتر بستي سبحانه وتعالى أتي كوف شم فال vetëm prej ti ndihmë dhe falje duhet më kërku, vetëm sipas mësimeve të ti jetën duhet me kalu, pasurin duhet me hargju, se një dit për këto punë nesër kemi mu gjyku. E lusëm Allahun Azza wa Xhel që Allahu të të na trajtoj me rahmet dhe me mëshirë në atë dit kur nuk do të na bëj dobi as pasuria e as fëmia, por do të na bëjnë dobi zemrat tona të pastërta dhe veprat e mira. Të dashurit e mi, xhamatlitet respektum, në këshillën dhe udhëzimet tona në këtë ditë bekume, këtë ditë madhe të cilën ne e festojmë duke adhuru Allahun në mënyrë kolektive, e cila është një dit e gjuma të cilën e ka dalu Allahu Azza wa Xhel prej ditëve tjera, pra ndaj në këtë form edhe në këtë mënyrë adhurimet tona i adresojnë për Allahun Azza wa Xhel. Për shëndetet e shumë selamet për Muhammedin alayhi salatu selam, për familjen e ti, për shokët e ti dhe për mbar umetin e ti deri në ditën e madhe të lahtarisë, ajo ditë që të gjithëve do të na tubaj, insha Allah, pranë pejgamberit tonë alayhi salatu wassalam. Një njeri vije edhe ju ankohet një dietarit i cili me dijen e tij, me devotshmërinë e tij, me burrërinë e tij dhe me trimërinë e tij i jep leksione xhamatit dhe popullit të tij. Edhe i thuat, i dhe i thot, më ka ardhë problemet dhe dynjaja të huna. Nuk ka mundësi ma me shty borqet më dha, problemet më dha, stresi shumë i ngarkum, depresioni shumë i lahtar shumë që prezent kokën time, nuk ka mundësi në ryshe përvec se me idhon fund jetës. Atëherë vëllezër, ata të cilët e kanë këtë gjendje, e kene obligim me i këshillu, i kemi obligim vetvrasje të mi parandalu, e fatkeqësisht tek populli jon kur nuk kanë qenë evidente, pas luftës numri këtyre njerëzve, të cilët nuk e dinë se ai që e vret veten, drejt në xhehenem shkon. Ai i cili e vret veten, gjendje e tij është shumë e rrezikume në ahiret. Pra ndaj dënimi shumë i vështirë, sa shtot pejgamberi a.s. qysh vritet, e kam fjallën qysh e vret njëri vetën, ku mu dënu të Allahu deri në atë ditë kur kom e dolë para Allahut. E sa i ka dita kiametit, prej ati momenti që njëri ndron jetë, vetëm Allahu e di. Pra ndaj kjo dietari munuhet me qetsu personin fjallë, edhe i thët të dashurit e mi, vetëm i thët i kam dy pytje dietari këti njeriut. Pytje e parë, thët e imja, thët, kur ke orën këtë dynja, thët e orën me këtu probleme. Edhe pytje e dytë, kur dëllë shpeksoj dynjaje, a kemi marë stresin e depresionin e problemet me veti. A i thët, ju, thët, shiqoni që thët, dietari, deri sa thët, me këto probleme nuk e ardhë, edhe me këto probleme, me këto strese, nuk imi marë me veti, thët, pështet ju Allahut,
edhe qetëso shpirtin ton të e përmen emrin e Allahut, se nuk ka shpi pa der, nuk ka rrug e cila nuk ka dalje, e Zoti ka me t'nimu, e Allahu ka me qetëso. Vëllohi thët, fjalt, këshilat, e dietarit, e ulemas, e shkencëtarit, e hoxhës, ju mbo sebeb, e njeriu e ka shpëtu jetën dhe vetën e ti. Për këtë arsye, vëllazën, çka tutën njerëzit sot këtë dynjë? Çka e kanë preokupimin sot njerëzit këtë dynjë? A e dini çfarë preokupime, çfarë derti njerëzit kanë sot këtë dynjë? Vetëm për dy sene. E para, riskun, edhe e dyta e ardhmja. Çka po bëhet të nesërmen? Çka kam u bë me fëmijët e mi? Çka kam u bë me të ardhmen e nipave të mi? Marë vëllai dashur, mos e bëj këtë gajle. Ti duhet me pas gajle qysh me punu. Ti duhet me pas gajle qysh me mësu. Ti duhet me pas gajle qysh me kry fakultet. Ti duhet me pas gajle qysh me u largu pe haramit. Se riskun nuk e ki këti këtë gajle. E ka Zotit Gjelle Gjelalu unë dorën e ti. Vlazën të ardhmen tonë, të fëmijëve tu, të familjes tonë, nuk e ki ti në dorë. Allahu është ai. Shiqani sa mrekullisht Allahu, sa bukur i ka rradhit të sene. Shpirtin insanit nuk ja ka dhonë, fa ja caktu riskun, edhe në fund Allahu nuk ja merë shpirtin insanit, këti insan pa ju hargju risko. Sa bukur, atje në fillim nuk ja dha shpirtin pa ja caktu riskun, këtu në fund këtë shpirt nuk ja mërë pa ju hargju risko. Kështu Zoti i ka definu në mes këtu dy stacioneve, ti kime punu, ti kime mësu, ti kime u angazhu, ti kime u munu, Zotit kime ju mbështet. A e dini vlazën kur kime u ka një knaqën, a e dini vlazën kur ti e qëtë kokën një astak e gjumi ka me nëzon, kur ti gjatë dite se ka dhonë mundin maksimum, maksimale ka dhonë mundin tënë, për me i bo Zotit i badet, për me i largu hokët huj, për me eduku fëmijët e tu, për me lypë riskun halal, dije vlazni si ta epsh mundin maksimal, sa ty Allahut ka ngarku, se për te i mundësive Zoti kërkoni nuk e ka ngarku. Një shembull prej historisë bashkohore, në vitin 1995 ka ndodhë marveshja madhe Dejtunit, në mes dijet tri shteteve bosnjak, serb dhe kroat, kur zbriti dhe atëraj Alia Izeti, Allahu rahmet pas shpirti ti, ja Rabbi, që nuk nje historia një burë të madhë që e kam pas musliman të Bosnës, të qajtë zbriti në Sarajevën, e cila ishte e lodhën prej bombardimeve serboslavëve dhe qetnikëve të asoj kohë. Edhe të dashurit e mi e pyetën gazetartë, i fshiti lot plaku i urtë dhe besimtarë, thënë, fillun me kritiku, por kjo marveshje është në disfavor tonin, është në favor të sërbëve, nuk është në favor tonin. A e dini qka tha plaku i lodhën prej gjithë ati gjenocidi që kishte përjetu populli ti prej armiqve të Balkanit, të cilet i kanë bo kasaphane Balkanin prej vitit 1992 dhe vitit 1999, duke fillu prej Kroacisë, Bosnës, në Kosovë. Qka tha plaku i urt? Tha, une këtë dërë të kam kur dalë para Zotit. Une tha këtë dërë të kam kur dalë para Allahut. Mi po thët përgjigje në kom pregadit, thët me veti e kam. Edhe nëse me leku i vdekis ma mërë shpirtin tash, di thët përgjigje qka kam i thonë Allahut, azze o gjen. Kër e pyten, qka kam i thonë Allahut? Filaj buza me ju dridhë, edhe filaj ullë në karikë, pas një pauzët shkurt i qeli sytë. Tha, Allahut, ka me i thanë, o Allah i madhnum, ka që këm posë mundësi, ma shumë nuk këm ujtë edhe nuk këm ditë. Ka që këm posë mundësi, se tina ke mësua Allah, për te i mundësive nuk e ngarkan Allahu rubin e ti. Kështë që vlazën të dashur, une këtë porosit kësa jave për ja u dhamë, këtë hytë bëtë bekumë, këtë vend të respektumë ku adhurat Allahu juve të gjithve, i kry një punë sa keni mundësi. E jo vlazni mos u arsëtoni për mos kryrin e këtyne punëve dhe këtyne obligimeve, duke thonë se s'kena pas mundësi. Kryje punën sa ki mundësi, se Zoti nuk ka me lanë patë bo mamur në dy një dhe në akiret, se Allahu ka mundësi. Se Allahu ka mundësi.
Çka ke në mungu, Zoti ka me plëcu, aty ku e ke qëllu, Zoti ka me pranu, o lillahi lhamd, fil ula, o l'ukhra, aty i kofë shumë falë, që në ka po musliman. Falim dhe shumë vëmendje, kjo ishte porosia kësoj gjumoje, Zoti na i bashkoft zemra tona, Zoti na u dhe Zoti në rrugën e dur, Allahu këti populli shqiptar, ja rujt identitetin e ti kombëtar, dhe identitetin e ti fetar, dhe me këtë gjyrim të mrekullushum, Allahu na mundsoft, ja Rabbi, derin dit në kiametit jemi besimtar, të jemi shqiptar, të jemi të respektuar, të jemi punëtor, të jemi të dush, të dashur ndaj njëri tjetrit, e jo armiq, e jo vëllazën të hasmum, e jo vëllazën siç po ndodh gjaku ynë, pasuria jon, nderi ynë, edhe krejt privatësia jon, edhe tër pavarësia jon mos të ketë kur farkimeti, kjo vije si shkak i mkateve dhe i gjunoheve, edhe si shkak kur njerëzit trimnohen para Zotit e armiqsohen para njerëzve të ngrat, e kur njeriu nuk e don të vetin, por e don armikun e ti, por e don dhe respekton atë të cilin deri dje nuk e ka pas për shtati, kjo vije si rezultat kur njeriu t'i humbur rruga dhe nuk e din se kanë e ka mik edhe kanë e ka armik. Allahu na mundsof që t'jemi të konsiliduëshum në safat e ti. Allahu na mundsof ja Rabbi që vëllezrit ton, motra tona, bia tona, bitë ton, t'jen besimtar në rrugën e ti, sepse vetëm kështu kemi mundësi me rujt identitetin ton, për të cilin sot vlerat e kombit ton, vlerat e fes ton, vlerat e fjalës e Zotit, vlerat e sunetit pejgamberit Zotit, vlerat e gjaku të dëshmorve, vlerat e sakrificës e burave dhe grave që i dhenë këti populli dhe regjistruun në faqët e bardhët e historis, janë mësë të rezikuara vetëm për shkak mëkateve dhe për shkak lejthitjeve tona. Allahu na falë dhe na udhëzot, innehu waliyu dhalike wal qadiru alayhi. Alhamdulillahi rabbil alamin, wal aqibatu lil muttaqin, wala udhwana illa ala adh-dhalimin. Wa usalli wa usallim ala khairi khalqillah ajma'in, nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in ila yawmiddin. Vëllazën të nderuar besimtar, të respektuar, thot Allahu në Kur'an, inna Allahe wa malaikatahu yusalluna ala an-nabi, ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka fil alamin hamidun majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka fil alamin hamidun majid. Vëllazën të ndërum, gajlen kryesore se këtë harrova me thonë, ta kemi me arrit razinë e Zotit. Këtë gajle ta kemi. A e dini vëllazërinë se kemi këtë gajle? Allahu dhulgjelal do të na danë. A e dini vëllazën që ka do me thonë, Allahu me na dashtë, kur Allahu neve na danë, a i ka premtu, ma dje pejgamberi ti është betu, ka thonë, pasha emrin e Allahut, pasha emrin e Allahut, pasha emrin e Allahut. Nuk e dënon me zjarë gjehnamit Allahu robin të cilin e dan. Të cilin e dan. E vlazni për me arrit këtë grad që Allahu me nadasht, duhet atë me dëgju. Nuk mi afton me të me thonë, unë ati i kam besu, por duhet shumë urdhrin e ti me zbatu, duhet shumë pejgamberin e ti me respektu, duhet shumë babe na me i nëru, duhet shumë vlazën hakët huj me u largu, duhet shumë haramin me bajkotu, besa duhet vlazën halalin shumë me punu e me arrit razin dhe knatsin e Allahut gjelle gjelalu. Ajna na mund soft, Allahu na let soft, Allahu na boft të dashur, Allahu veprat e mira na i dashuroft, ja Rabbi, edhe të njëjtën kopi veprave që Allahu na largoft dhe na neverit njërë që ti bëjkujtojmë edhe ti largohemi prej tyne. Aj ka mundësi pra ndaj i lutemi në përgjësi. Thëtë Zotin Kur'an, wala te hinu, wala tahzanu wa antumul a'launa in kuntum mu'minin. Mos u shqetësohuni, mos u dobësohuni, mos e ndini veten të ligështum se ju jeni më të lartët. In kuntum mu'minin, na e ka kallëzu ilaçin dhe na e ka kallëzu zgjidhjen dhe na e ka kallëzu udhëzimin. In kuntum mu'minin, nëse jeni besimtar. Ja Rabbi,
Ja Rabbi, neve krejt këtu qka jemi, krejt këtu qka ty po të adhurojmi, mundësana ja Rabbi të jemi hakikat, por edhe të tjerë të cilët ende nuk e kanë kuptu, sa ta në këtë moment këtu duhet me qëndru, ja Rabbi udhëzaj, mos ja umër shpirtit, ja Rabbi pa ja udhëzu shpirtat dhe zemrat, në mënyrë që edhe ta kokat e tyne në tokë, për ty me izbrit dhe me të thamë subhana rabbi el a'la inneke waliu dhalike wal qadiru alehi wa qimu salat dhe thirra i kametin dhe pregaditu ni me farzin e gjumas e Allahu kabul të gjithve na e baftë.